është kjo një pjesë edhe politike. Të gjithë janë në kërkim të daljes. Ky është kumti dhe titulli gjithaqi pjesës së shkruar nga Albatros Rexhaj e që vjen premierë këtë fillim vit në skenën e teatrit të Metropolit. Shkrimtaria e tij ka kryefjalë protestën. Dhe kjo dramë s'mund të mos jetë një lloj revolte për atë çka ne nuk mundemi dot të bëjmë apo të themi. Kam pas idenë që të shkruaj diçka universale. Për te i logjikës lagjës time, mahalës, për te qytetit tim, për te konteksti shoqëror si Kosovë, që vlen për gjithë shqiptarët, thelbin e kam nga një ankth i vazhdueshëm që ne si shoqëri e përjetojmë tërkohë. Në një fjalë të vetme, kjo përmbledhet kulçetër e ankthit. Ne si shoqëri jetojmë në presionin e disa skemave, po edhe disa elitave prapaperdës që bëjnë pamundrën të na mbajnë në gjendje të ankthit vazhdueshëm, sepse kur na mbajnë këtë gjendje të ankthit vazhdueshëm, ne nuk kemi kohë të mendojmë. Për regjizoren Rozi Kostani, është një dramë kjo që komunikon me realitetin individual dhe atë kolektiv. Dhe gjithçka është bërë kujdes të mvishë të gjithë elementet skenik. Merret me një problematik njerëzore, thelbësisht njerëzore. Është një proces i cili ndodh njerëzit, fal klauzolave që na ndërton shoqëria, fal tabuve të cilët ndërtohen dhe ne i vetë ndërtojmë dhe ndërtojmë muret tona. Pa e ditur pastaj është mur apo është dalje. Deri sa fillojmë të artikulojmë që ky është mur, kjo është pengesë dhe pastaj ne gjejmë daljen tonë. Protagonist kryesor të shfaqjes së aktorët Alfred Trebicka dhe Laura Nezha. Prej specifikës që mbart është dashur koreografi që të flitet me gjuhën e trupit, çka e ka kuruar Arjan Sukniqi, ndërsa skenografia dhe kostumet janë realizuar nga Laidi Hajdari. Premiera e shfaqjes shënohet mbrëmjen e 9 janarit në skenën e teatrit të Metropolit për të vijuar të shfaqet përgjatë fundjavave në kryeqytet.